Zonjës Artemis Prifti, me respekt dhe mirënjohje, prezantueses talentuar të poezive nga autori Bekim Alizoti, 17 prill 2025. Sarand. Era sillte një kujtim. Bekim Alizoti, vëllim poetik. Ja të po lexoj poezin Djepi. Hedhur në një qoshe, ndoshta në harrim, bër copet rasa, i shenjti, djepi. Jam rritur në të, përkundur mira herë, kam pritur buzëqeshje në dimër dhe verë. Lidhur me tërkuz fort në botën time, s'fola do t'kur për brenga dhe lodrime. E shikoj sot, si në kohë të largët, kujtoj shumë lot dhe gëzimin e pakët. Por në çdo kohë, sado modern të jetë, djepi shqiptarçe, fjalë jetë vërtet. Kadri Roshit, nderi kombit. Ç'deshe ti këtu, në erë e suferin, të zësh peshk në gjollë bashk me Nikolin, në përkallamishte të gjuash rosak, o Kadri artisti, shpirti të përflak. Shko në labëri, që t'ja marrë shtruar, kërko Alipashën për ta trimëruar. Në të bletën jetë, me dashuri e mall, jeti nderi kombit, je mjeshtër i rrallë. Fabula edhe role, ti i dhe të gjallë, mbete për mendore, për jetë lapidar. Ja dhe një e fundit, dashuria s'pyet askënd. Fjale motshme pas ka thënë. Ai që pyet, gjithmonë fiton. Pyet kudo, kur ngushtë zën, por në ndjenjë, ajo nuk shkon. Në këtë fushë ajo s'ka vend, se dashuria s'pyet askënd. Bekim Alizoti.